Në rubrikën Minutat e Hollywoodit, sot do t'i hedhim një bështrim filmave të vitit 2009. Cilët ishin filmat më të suksesshëm në ekranet e kinemave? Si çdo vit edhe 2009 pati sekuencat e zakonshme të filmave me Transformers Revenge of the Fallen ndër më të suksesshmit në ekranet e kinemave për 2009-ën. Megan Fox u kthye në rolin e saj në aventurën me veprim të regjisorit Michael Bay. Megjithse pati efekte ekstravagante, filmi nuk arriti të sillte të njëjtat emocione si realizimi i parë, me kritikët që thanë se ishte më shumë një riprodhim se sa një sekuencë dhe nuk i dha audiencës asgjë të re. Harry Potter pati një tjetër realizim në 2009-ën me Harry Potter and Half-Blood Prince. Megjithse admiruesit e serialeve vazhduan ta mbështesin atë, moti nuk ishte aq mikpritës. Daniel Radcliffe dhe aktorë të tjerë ishin në premierën e filmit në Londër në ditën më mereshje të verës në Britani. Saga mjaft popullore Twilight u kthye në ekranet e kinemave me Robert Pattinson, Kristen Stewart dhe partnerët e tyre që të hoqën mirë admirues në premierën e filmit në mbar botën. The Twilight Saga një mund theu rekorde duke marrë 72 presje 7 milion dolar ditën e parë të shfaqjes. Kënga e Michael Jacksonit This Is It tërhoqi një audiencë të gjerë kur admiruesit dolën për të parë filmin që u shfaq në të njëjtën kohë në mbar botën. Dokumentari dha pamje prapa skenës ku Jackson i bënte prova për koncertin e tij që ishte planifikuar në Londër. Filmi i tridimensional i Pixarit, Up, ishte një tjetër hit me historinë e Vejanit që rigjallërohet me aventurën me balona. Ashtu si filmat e tjerë të Pixarit, Toy Story, Finding Nemo dhe Ratatouille, Up mori vlerësime pozitive nga kritika dhe 68 presje 2 milion fitime në fundjavën e parë të shfaqjes.